Ndjesh emergjencë e fortë dhe më problematik se kaq un ka vite që se shoh, edhe kemi thënë deri, kryeministri mund ta marrë. Ne shpresojmë ta shohim thuj. Më keq se kaq. Rendin publik katastrofë zoti Manja. Është perceptimi. A mundet të them un perceptimin tim kam drejt. Shqiptarëve po vëshin drejt perceptimin. Të marr tani mund të marr tani me makinë, shkojmë edhe një herë e kam thënë arrogancë e banditëve në për rrugë ndaj qytetarëve të zakonshëm. Arrogancë e banditëve, si nuk po flas për krimin organizuar. Shko dilni ditë kafet ku pinë deputetët, dije që ngjiti ke me bandit, me vrasës, me edhe di shumë mirë për cilat kafe flas. Tashi, unë mendoj që ajo që thot Betja në lidhje me emrin